Në kufirin jugor amerikan, mira familje emigrante presin zgjidhje. Kan pritur prej kaq kohësh, më shumë se një vit, për shkak të politikave që ishin në zbatim. Protokolli për mbrojtjen e imigrantëve i vënë në zbatim gjatë administratës së presidentit Trump, ktheu më shumë se 60,000 azil kërkues në Meksik në pritje të vendimit të gjykatave amerikane. Të martën, presidenti Biden nënshkroi urdhra ekzekutiv për të rishikuar këtë program, si dhe politika të tjera të administratës më parshme, përfshirë praktikën e ndarjes së fëmijëve nga prindrit. Do të punojmë për të zhbërë këtë turp që i vuri kombit administrata më parshme, kur në realitet, jo në mënyrë figurative, i shkulën fëmijët nga krahët e prindërve në kufi. Të paktën 5500 fëmijë u shkëputën nga prindrit nga administrata e presidentit Trump, mbi 600 prej tyre ende presin të ribashkohen me familjen. Analistë për imigracionin thonë se politikat e reja janë një hap pozitiv. Por ka rëndësi të theksojmë se ky është më tepër një mesazh se sa një veprim. Me këtë vije në lëvizje një numër veprimesh që në fund mund të sjellin ndryshime domethënëse për imigrantët brenda dhe jashtë Shteteve të Bashkuara, por kjo do të doj kohë. Përveç akteve ekzekutive, në ditën e parë në detyrë, presidenti Biden i çoi Kongresit një propozim që do të ofronte procesin ligjor për 11 milion imigrant pa dokumente që të marrin në të ardhmen shtetësinë amerikane. Grupet konservatore reaguan me kritika. Ne e shohim si metodë për kufi të hapur që do të rrisë shtysën për një numër më të madh imigrantësh të paligjshëm në të ardhmen. Ndryshe nga strategjia më parshme për reformat përgjithshme në imigracion, nuk po ofrohen plane për sigurinë kufitare. Muri që ndan kufirin mes Shteteve të Bashkuara dhe Meksikës ishte ndër politikat qendrore të administratës Trump. Presidenti Biden ndali ndërtimin për 2 muaj, ndërkohë që analizohen hapat e mëtejshëm. Zoti Biden emëroi Alejandro Mayorkas si sekretarin e sigurisë kombëtare, departamenti që ka nën përgjegjësi edhe Agjencinë e Imigracionit dhe Kufirit. Zoti Mayorkas, i cili rrjedh nga një familje hebraike nga Kuba, u konfirmua në post nga Senati të martën.